Ministria e punëve të jashme në Macedonin e Veriut ka shpalur non grata 5 diplomatë rusë duke argumentuar se kanë kryrë aktivitete që janë në kundërshti me konventën e Vienës për mardhënje diplomatike. Në vendim në nënvizohet se diplomatët e dëbuar do të duhet të largohen brënda 5 ditve të ardhshme. Macedonia e Veriut ka dënuar pushtimi rusë duke i dhenë bështetje të plotë sovranitetit të Ukrajinës. Ajo i është bashkuar edhe sankcioneve të bashkimit e Europian duke mbyllur hapsirën aerore për fluturimet nga Moska dhe Anasjeltas. Ndërko krimnistrat e vëndeve të Natos, në Europë një klindore u takuan këtë të hënë Sofje të Bulgaris për të diskutuar strategjit e siguris dhe bashkëpunimin rajonal.